Kqyre aortin mëre. A e ka morë vesh mërë për Leon kë? Nuk o të mani heq. Edhe nëse se ka morë vesh, drejt kam i kallzu. O, ku je Art Shuki? Çka bona, je mirë? Çfarë mirë dhe pash familjen. Besom që për Leon. Le. Le, mos ma përmend se sot ku më interesu hiq për ta. Bile bile, as se di, hera mramë kur u kanë që kur e kom pa. Qyre jonë pisi. Ky sigurt mundohet me shti diçka. He majmun, he majmun. Valloj be Art po më vje keq, se qështu s'jam mësu me të po mërzitshëm unë. Qa me bo be janë shoki, këtë venin tonë qështu është. Jo, jo, mirë e ki ti, po s'pja pa kështu mëre, pse po hup kë pa lidhje? Ty femnën e ki, kape për dore, janë Gjermani, janë Zvicër, janë Francë, boll ki opsione. Qyre janë? Një kohë ma moti, kom pas qef me shku jashtë. A, që tash, kurrë për jetë. Qyre haverin ti? Pse kishe? Se s'jom të dasht, edhe s'un i lon pleqt vet. A, va, va, djali shpis ti. O nuk të ka tho Sora, se ti kishe fluturu e kishe dol anej. Ja, ja, gabim je. Ngom shoku jem. Mos më bak si farë lojnë atë fjallës, aja s'pe dojke ja kështu këtu gurbetin. Se më të pason ajo. E kishe knu atë kongën, fluturojnë a shkojnë në Gjermani. A ti, qa po rrinë këtu, s'po del jashtë? Pa i këshyre tash, unë e pe pres një femën. Femën të mirë, mo, me ko për dore edhe me t'ja therë. Kështu kamarier, s'po takona me punu, a? Kush unë e kamariera, prit? A kom punu? Po, kom punu, po ja, s'jam të punu, mo. S'punoj për 250 euro. Po, po s'ke qitë renët në vi, po më doket. Au, rrugën e fitës, për një muj, do me thaj, unë e nxerri mrena javës. Jo, po, mrena ditës. Ec, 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 largom, ec, ec, të ma çu mallin e Leës, ec. S'ka po faja, jo. O, erë, po moti s'pësna po. Jo, bre Fes, nuk është moti, po pale që po doket. Jo, s'ki ti faj hiq. Kom faj unë i shkreti që sen s'kisha tash, veç të në kohën me net me ty. Jo, bre, as ti s'ki faj, po qa me bo, jeta është qështu. Po dhe po, dikush mundet me duru, dikush s'mundet. Dikujt s'i bëhet vonë, dikush s'un pret. He, qëtu nalu, qëtu jena unë e ty. Mu s'po më pritet, aty s'po të bëhet vonë. Po se pata për neve, unë. Ja, ka ta ka dalë, se qëta shumë soba dhe unë me fjalë TikTokit. Unë që i ke TikTokot po dokna? Jo, veç deshta me tregu. Kështu një me? A je për me dalë me pi najsen më vonë? Fes, sinqerisht, më duhet me tregu diçka. Okej, po të pres. Unë e di çfarë menimi ki ti për mu. Jo, ti s'mundesh me ditë se unë s'i kom folë që ato që i du. Po pse s'pi fol për Fes pra? Po nashta kom pas qef, mu kon diku ulun. Besom që s'është nevoja mu ulë kërka. Unë e shoh n'sytë e tu, po unë pse bre Fes po më shtin me folë? Po hiq mos tani, ma mirë se fjala në sy nuk ka. Nuk ka, po mu po më vjen shumë keq. Po hiq mos tani, ty veç jepi. A je pajtu me Leona? Jo, bre, çfarë pajtu me? Unë me të as nuk jem pa mo. Po një qka, pra? Fes unë pauza thet me Leon, edhe mi sqaru do sene me tonë nuk muj me kriju lidhje tre me kërkon. Kur e ke lënë mu taku me to? Nuk e di, son se thras ato. A mu pa u taku nuk e lon. E pranoj këtë menimin ton. Amo veç diçka po të lutna. Për në? Po është momin ton, se më ke thonë që e don shumë. Si ta sheh ato përplasja direkt në fytyrë. Hiq mos tani. A të përshëndes tash se më duhet me vazhdu. Okej, okej, jemi në kontakt. Fes bre, s'po di ç'me thonë, po. Ti bash sigur nuk je në shijet mia, burrë. E pis mashkull, ti më doket s'paske njoft mu hiç. Pse bre Fit po më shonë qështu? Çka të kum bo? Mos ma luj viktimën pa lidhje. Çka fole parës me Artin? A jam i obligushëm me t'thonë ty çka kum folë me to a? O majmun, moti ruhet baba. Ti ja mendove mu me m'lëshu, a? E këtu je gabim valla. Se unë kërkan nuk e kum pre në besë. E as ty. E çka fole me Artin pra? O burrë, nuk po du mër me të kallëzu çka kum folë me to? Ngom, ti mundesh me m'rreh, mundesh me m'bo çka dush. A unë i kam do principet mia. Çfarë principesh ke, o fëmijaq? Qysh kam Fit? Me dol ma qanej, mu m'nol dikush, me më thonë qa fole me Fitën unë nuk kallëzoj. E majmun, e majmun. Hajde kallëzom pra, çka thojke për Leon? Aha, ti për qëto po të me dita? Se për qa menove ti? Vallai Fit, sen s'më tha. Bile aj, as që e përmen ka ato mëre, as e kish po më ti as. A s'i paska kallëzu që e kena plagosa? A i ka kallëzu, a e din, a nuk e din, unë e s'di sen, veç aj as që e ka përmen ato. Shuj se mirë kon ka puna. Këshër Fit, unë edhe atë dita të po ta thot diçka, po ti veç bërtit që pa lidhje aty. Çka bre ke thonë? Kum thonë që në qoftë se Leo neve na lajmëron, unë e shkoj në burg. Ti mos tanin për këtë punë hiç bile. Ec be ti po shkon në burg. Ec duk mu. Ani Fit veç këshyre që fjojt mos mi shkel, se unë nuk i shkeli. E tong e pafsh. Gabimi më të madh n'jetë e kam bo me ty që s'kam rre ka tri e në ditë. Hec mushu. Shuj se mirë ko ka bo puna. S'paska marrë vesh që e kemi plagos. A tuci që të këke ti. Ai vjen more mëre, 2 metra burrë. Veç për gjatësi.